Tërmeti vdekje prurës, shkatërues i 26 nëntorit, ka shkaktuar pa fund dëme dhe pa fund janë ankesat e qytetarve. Këtu ndodhemi në lagjer me numër 3, e cila është në zemër të qytetit të Durrësit, dhe, si që na thonë banorët, palatet janë dëmtuar së tepërmi. Ju lutem, mund të prezentoheni? Unë quhem Bashim Belegu, jam qytetar i vjetër i Durrësit. Banoj në këtë pallat, jam me qera faktikisht, se kam problemet e mia dhe tani kam dalë jashtë asaj, shiveni vetë se çfarë punon. Ku ndodhet ky pallat? Ky është në mesin e Durrësit, mu ke lagje numër 3, rruga Ramazan Jella, afër poliklinikës qendrore. Ky thonë që hala s'kan ardhë specialistët për me pa, thonë që është i pabanueshëm, por nuk e dim. Ne përrim për jashtë. Kemi një javë që i flenë për jashtë. Ku i keni strehuar familjarët tuaj? Vetë ku keni qëndruar? Unë kam qëndruar me makinën e shokut. Familjarë, grunë e kam quani nga njerës e vetë në lesh, gosën e kam degdisa një. Presim edhe në ishala për në javë në zgjidhjes. Kanë ardhë për inspektime, kanë parë pallatin, çfarë kanë thënë? Nuk e di, ky administratori thotë kanë ardhë, unë si kam pa. Me thënë drejtën e Zotit. Si e shifni tani të ardhmen për nesër, për pas nesër, çfarë? Për Zotin është shumë e frikshme. Unë bëna po bëm 60 vjeç dhe këtu në Durrës nuk kanë ndodhur asgjë kështu gjonash. Jena të mërru fare. Llogaritë edhe ne që jena nga Durrësi, themi po ikim, po e lëmë qytetin fare. Me gjithë këto që janë bërë, por tu nuk kam asnjë lloj shpresë për mua. Ndoshta gabon, po këtu do më vazhdu dhe ne na përmirësi komplet. Durrësi ka marrë fund.